tipar më kardinal i narkoshtetit u çfaq sot në këtë parlament refuzimi i denoncimit të genocidit serb në Srebrenicë, të cilën e ka denuar Parlamenti Europian, Kongresi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, çdo vend tjetër i lirë përveç Serbisë, Bielorusisë dhe Vladimir Putinit. U bashkuat sot me ta në aktin më të turpshëm, më të paimagjinueshëm, duke qenë vetë kom që ka hapësuar genocide ciklike nga 874 gjerë në vitin 1999. Se ngritet do të dorë, sepse dirigenti juaj nuk u lejo, sepse civiliteti ju mungo, cili do që ti ishte urdhri, ai që vjet për bal, genocidit i cili shënon kulmin e krimeve, vrasjeve, përdhunimeve, të gjitha së bashku, dhe ju quhet ata kartonat kuq, duke u bërë qenje më të zeza se kur në jetën tuaj. Ç'është ajo morë? A jeni shqiptar ju apo jo? Si më bëni ti veprim? Mbaroi koha juaj për replikën, zoti Berisha. Ju lutem uluni. 1 minutë. Jo, ju lutem uluni. 2 minuta është koha për replikë, nuk është më shumë se 2 minuta. Zotri, ju lutem, lironi foltoren dhe uluni. Fjala është për një kolegë tjetër tani të kuvendit. Zoti Çollaku e ka fjalën. Ju lutem. Ju lutem, 2 minuta kishit kohë, llogaritni që të flisni 2 minuta. Zotri, ka përfunduar koha dhe në përmjet sinjalit akustik njoftojni 30 sekonda para për përfundimin e kohës. Ju lutem, uluni. Fjala është për Zotin Çollaku. Zoti Berisha, ju lutem, uluni. Fjalën e ka zoti Çollaku, përgatitet zonja Pitushi dhe zoti Sheu.